Më pas, ndërkohë, Teodor Gjerga është në gatishmëri të plot për ballë drejtorisë së policisë Shkodrës, nga ku qëndron të paktën sipas informacioneve tona të sigurta e ndaluar Alma Kaçi. Alma Kaçi me akuzën e korrupsionit aktiv, ose le të themi, për të është ngritur një akuzë mbështetur në nenin 245 të kodit penal dhe sigurisht detajet e tjera të ndalimit të Alma Kaçi, të cila sipas informacioneve që kemi do të mbahet në arrest shtëpie dhe pritet të dërgohet nga Shkodra në Durrës, po gjithsesi Teodor, fjala është për ty, me aq sa informacion je munduar të grumbullosh. Atëherë, Nida, është e konfirmuar që Alma Kaçi ndodhet të shoqëruar pranë drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës dhe shoqërimi i saj është bërë i mundur rreth një orë më parë nga një patrull policie në lagjen Perash, në momentet që zonja Kaçi ka qenë duke hypur në automjetin e saj, në momentet e shoqërimit ajo ka qenë e vetme në automjet dhe nuk ka bërë rezistencë dhe menjëherë është shoqëruar nga patrulla e policisë për në drejtorinë vendore të policisë së Shkodrës. Në fakt, jam munduar që të gjej detaje tjera se e takon shoqërimit të zojës Kaçi, por në fakt ndoshta është ndër rastet që policia po tregohet më diskrete se e takon dhënjes e informacioneve rreth arsyes se pse ajo ndodhi në Shkodër, nëse ishte banesa saj apo jo në afërsi të automjetit ku është ndaluar apo dhe detajet e tjera rreth shoqërimit së kësaj fundit në komisariatin e Shkodrës. Ajo që mund të them është që po pritet se si do të vijojnë veprimet të mëtejshme dhe ajo që është e sigurt është zonja Kaçi do të transferohet për në Durrës, ku më pas do të nga drejtoria vendore e policisë së Durrësit do të shoqërohet në banesën e saj për të bërë dhe dënimin siç është masa sigurisë e caktuar nga gjykata e shkallës. E kuptoj. Megjithatë, informacione po mundohen të marrin gjithë gazetarët. Teodori në Shkodër, Lucy Përgjegjin në Tiranë, ne këtu nga redaksia po mundohemi të kuptojmë sa do pak dinamikën. Gjithsesi vend banimi i Alma Kaçit është në Durrës. Ajo, do të thënë, nuk sqarohen ende rrethanat pse ajo ka qenë në Shkodër, po gjithsesi ka pasur një ndjekje të saj derisa është lokalizuar që ka qenë në Shkodër dhe është ekzekutuar edhe vendimi i ndalimit të saj për të ekzekutuar më pas vendimin e arrestit shtëpiak, për të bërë gjithë këtë cikël procedurash. Alma Kaçi nga Shkodra, ku është ndaluar, pritet që më pas të kaloj në Durrës. Megjithatë, Teodor, ne duam që të qëndrosh aty, të kemi mundësi të ndjekim dinamikën, qoftë edhe momentin kur Alma Kaçi do të shoqërohet nga forcat e policisë, nga Shkodra për në Durrës, ku si pas të gjitha gjasave, në fillim do të ketë një ndales në drejtorinë e policisë të Durrësit dhe më pas do të shoqërohet për në banes, duke qënë se për të prokuroria e posaçme besoj me vendim të gjykatës ka marë arrest shtëpie, ka vendosur të ketë një mas siguri arrest shtëpie, për shkak se ka një fëmijë të vogël në kujdestari, është përgjegjëse, është nëna, edhe duke marë parasysh këto rrethana, është vendosur që Alma Kaçi qëndroj në arrest shtëpie. Faleminderit shumë, Teodor.